Deputeti Vëmoro Dëbëmnev Sigur Janushe fakuzoj lësë dëmën se qëllimisht të zvarrit miratimin e ndryshimeve në kodin zjedhor të cilat parashikojnë që në zidhet arshme të votohet me gjurëm gishtash. Si që thot a i, ata për bërgaditën për t'i falsifikuar zjedhjet pra nda janë kunder. Janushevi thekson se dyshojnë se Zoran Zaev nuk dëshiron marveshje për kodin zjedhor dhe qëllimisht dhe me vetdije e zvarrit atë, vetëm për të pasur mbushje të kutive dhe votim grupor. Kjo është pasojë e asaj që dhe Zaevi e di se do të përjetoj debakl në zgjedhjet të drejtave demokratike, thotë Janushevi. Lësë dëmë është e gachme të tashkel dhe të mos e zbatoj kodin zxedor vetëm për t'i falsifikuar zxedjet. Kodin zxedor i cili vjet para zxedjeve, respektivisht në shkur të vitit 2020, ishte siel në mënyrë aklamative nga ana partive në kuvend është dhe dhe i njeti kërkom përdorimin e detyrueshëm të pajistjeve për gjurëm gishtash për dy arsye. Së pari, për ta verifikuar identitetin e votuazve dhe së dyti, për të përcaktuar nëse votuazit tashmo e ka realizuar të drejten e ti të votës. Dhe dirisa vëmërë të pëmëne akuzon për kodin si e thorë, në adresën e tyre arrinë në akuza për blokim të ligjeve që duhet silë në kuvënd. Nga partia në pushtet tonë se deputetet e vëmërë të vazhdojnë me silën destruktive dhe të papërgjithme në dëm të qytetarve. Lësëdëmaja akuzon se opozita e blokon zidhen ligjore për qëndrën e re klinike, ligjin për avancim të efikasitetit energetik dhe kundërshton zidhen ligjore, me të cilën në krye qytetit du të kjetë transport publik efikas dhe ekologjik. Në vend të blokadave dhe sjeljes destruktive, deputetet e vëmërë dhe pëmënes kanë mundësi të kjendrojnë prapa tjuetarve dhe interesave të tyre. Me ose pa vëmërë dhe pëmënen, reformat në interes të tjuetarve dhe shtetit po vazhdojnë. Si shumis parlamentare, do të gjejmë mënyrë për t'i zbatuar të gjitha masat dhe politikat e para-para që janë në interes të tjuetarve. E sa i përket ligjit zjedhor, i cili i parashikon votim me gjurëm gishtash, parimisht të gjitha partit janë dakor të ketë një gjithë të tilë. Janë bajtur edhe takime me zgrupeve të punës, por nuk është arritur asë një konkluzion. Kretari Komisionit Shetror të zjedheve vetëm disa dit më parë, u erkoj palve të nguten sepse nëse zjedhja ligjore nuk arrije dheri në fund të marsit ose fillim të prillit, atër zjedhe do të dushtyhen sepse modeli votimit me gjurmët e gishtave është detyrim ligjor.